Edhe më tutje jemi në evokim të kujtimeve në këtë emision special tek Oda e Ilas Kodrës, tek Kulla e Ilas Kodrës në prekazjen bashkë me Zotin Sajet Jashari, bashkë luftarin e Ilasit, bashkë veprimtarin, njeri unë i cili ka qëndruar afër deri në fund nga fillimi i kësaj nisme, shumë sublime që llogaritet ushtria qlimtare e Kosovës. Zotë Jashari, faleminderit shumë që je bashkë me neve. Edhe mirë se ju kemi gjetë edhe juve për të në prekaz. Kishim mundësi të bashkëbisedonim më herët nga ushtrimet e Tiranës e deri në fund zbashku me Ilazin. Edhe sot kur e kujtojmë Ilazin 25 vjetë më vonë nga sakrifica e ti sublime, cili është emocioni që i keni? Po, emocionet e pa të kufizume, do më shumë e ranë, po më nisan që më kujtojë shumë, dhe shumë interesant, ardhja në kufi. Ardhja nga ushtrimet për Shqipërije. Cili vit kishte qenë? Në vitin 99, në fillim të vitin 92. Do më kur në njësë kufi, në ka thira dhe jemi mu, Ilazin, Fadilin, atë, edhe nga ka thonë rrënë një dikush mrapa, dikush kratë, moj dikron kratë jatë. Ilazi tha, po, qka, tha, po, rrënë kratë moj të kratë jatë, dhe se kërset dikon, dhe ka kina kemë uvro krejtë. Apo të jemë gashëm. Edhe kena vazhdu rrugën, kena orë për atjetë, kena orë në Kosovë. Në cilën rrugë e kështë të bërë, se unë e kam një rëfim nga një njeri të cilën e kam intervistuar në disa rase, por e kam edhe shumë të afërt kështu në kolonel Ylli Mici, i cili më thoshte se pak a shumë nduar i keni mbajtur armët. Edhe jo nduar, po armët e kena mbajtur kishtë në komës. Edhe i kena posë për 1040. Edhe bartja armatinë. Edhe i kena posë për 1040 kg ose 50 në shpinë. Nuk u mbajtë armët veç hajtë për mojë, po kishtë në komë për shdo moment ku pëndohet veç ka. Aje ka qenë pregatitja që mund me ndohë gjithë moment. A ju që të njësën me një farforë, po vazhdo një rëfimin të kësa...